Mbetet pas hekurave 18 vjeçaria Martina Pajollari, implikuar në vrasjen e 26 vjeçarit Martin Çeço, mbrëmjen e 12 qershorit në fshatin Kolanec të Maliqit. Gjykata e Korçës caktoi masën arrest me burg për 18 vjeçare, ndaj të cilës rëndon akuza vrasje me paramendim kryer në bashkëpunim. Gjatë seancës Martina Pajollari ka mohuar të gjitha akuzat, duke cilësuar të pavërtetë dhe dëshminë e firmosur më herët, duke u justifikuar se ka bërë pasi është ndjerë në presion. Ajo ka mohuar të ketë qenë natën e krimit në rezervuarin e fshatit Kolanec, duke thënë se ishte vetëm atëherë kur e shoqëroi policia, teksa kërkon lirinë. Nëna 18 vjeçares thotë se e bia është e pafajshme. Edhe atë që hodhëm atë firmën, pa shkollë jam pa gjë, firmë kota ulla. Ajo është nuk ka bërë gjë, është e pafajshme. Ata me zor na kërcënonin, na bënin. Kush të kërcënoi? Atë polici që shpura çup në sefte, na kanë ndërtuar, na kanë marrë në orën 12 të natës. Janë shumë pafajshëm, si ata dhe çupa ime nuk kanë bërë gjë. Kërcënimet nga zori thoshte ato, po që s'është e vërtetë. Nuk që të dalin çupa tani janë të pafajshëm. Si ata dhe çupa ime, janë të pafajshëm, nuk kanë bërë gjë. Nga hetimet është zbuluar se ishte 18 vjeçari ajo që nxori në prit Çeçon për t'u ekzekutuar nga personi me të cilin ajo kishte një lidhje tjetër, Walter Mollaj. Në bashkëpunim edhe me kushërirën e tij Edlir Mollaj dhe Bleti Anqo, të cilët janë prangosur më herët për krimin, Martina Pajollari ishte molla e sherrit që çoi në vrasjen e 26 vjeçarit Çeço, pasi mes së dyve ishte diskutuar për një martesë, veprim që bëri xhelos të dashurin e saj Walter Mollajin për të kryer aktin e rënë të vrasjes në bashkëpunim me dy persona të tjerë.